Kryetari i Partisë Rome, njëherë është deputeti i Kuvendit të Kosovës Albert Kinolli, tha se tashmë do të punojnë më shumë e do të flasin më pak. Jemi krenarë që ne si Rëmë Kosovës povesoj që jemi të vetmit që mënyrë institucionale dhe dinitose e festojnë 8 prillin ditën ndërkëmtare të Romëve. Qeveria e Republikës Kosovës në krye me Kryeministrin Ramush Haradinaj, po dhe ne si pjesë e kësaj qeverie, kemi obligim ndaj qytetarëve dhe jemi zotu që shumë pak bazuar në praktikat të mëhershme, shumë pak do të flasim, ndërsa shumë më shumë do të veprojmë. Kryeministri Ramush Haradinaj në ditën ndërkombëtare të Romëve i uroi ata në gjuhën e tyre. Tha se mbështetja për Romët do të jetë e vazhdueshme. Sot e po provojmë të thonë në gjuhën e Romëve, është Bahtalo of Toto, Aprili Romano, Lumjako Dive. Çdo tabu ose çdo pengesë që na del përpara, do ta zgjidhim bashkë, do ta zgjidhim bashkë. Kemi hartuar strategjinë, por është koha implementimi sa i strategjie. Edhe jam pashtu i bindu se në zbatim të strategjisë do të gjejmë jo vetëm resurset, pra përkrahjen për këtë strategji, por edhe vullnetin e ndërsjell gjitha niveleve të institucioneve tona. Ndërsa Gazmend Saljevic nga Këshilli Konsultativ për Komunitete tha se Romët përballen me varfëri, papunësi dhe numër të vogël të studentëve nga ky komunitet. Me këtë rast, përfaqësuesit e komunitetit rom nderuan me mirënjohje kryeministrin Haradinaj. Gjatë ditës në ditën ndërkombëtare të komunitetit Rom, presidenti Hashim Thaçi priti një delegacion të komunitetit Rom, të kryesuar nga kryetari i Partisë Rome Albert Kinolli. Presidenti Thaçi tha se me gjithë rritjen e përkrahjes dhe legjislacionit modern e afirmativ për komunitetet në Kosovë, ky komunitet ende po ballafaqohet me kushtet më të vështira të jetesës. Tha se ka përmirësim të gjendjes, mirë po mbetet edhe shumë punë për të bërë, që së bashku ta përmirësojmë mirëqenjen e qytetarëve të të gjitha komuniteteve, por me theks të veçantë të komunitetit Rom, ka thënë presidenti Thaçi.